dua të sqaroj vetëm një moment me që edhe Zoti Spahiu po flisë për procedurat, për të qenë korrekt dhe për të qenë fair. Më informojnë që Dan Hutra është liruar pasi ai është dënuar për dhunë familje me 1 vit e 6 muaj burg dhe ka përfituar nga gjykimi i shkurtuar të dytën herë, siç përfitoi për vrasjen e 2007-s dhe për dhunën familje të arrestuar në fund të arrestuar qershorin e vitit kaluar, ka bërë 8 muaj burg dhe gjykata e ka shuar masën pasi ai e kishte ezauruar dënimin me qëndrimin në paraburgim. Besoj se jam i qartë dhe publikun. Pra është liruar, sepse ka përfunduar dënimin që kishe marrë dhe për dhunën familje ndaj Elena Hysës, që ndodhet sot në spital apo bashkëshortës së dytë. Nga ana tjetër, një informacion tjetër për të vlerësuar dhe që edhe policia e shtetit tha që po e tojmë është, si pas informacioneve, Dan Hutra rezulton që tjetë problematik në sistemin e burgjeve edhe në revoltën e quajtur të Drenovës, mos gabojnë vitin 2014 ose 2015, ku në atë kohë në këtë burg të sigurisë lartë pati edhe një nga kjo revolt, pati një pasoj me arratisjen e disa të dënuarve të rrezikshëm, por që u kapën më pas nga policia. Pra po flasim për një personazh që nga do ta kthejmë, është një personazh problematik dhe çështja qëndron që si ka mundësi që ku ky është një personazh recidivist, pra përsëritës me tendenca kriminale, përfiton sërish nga gjykimi i shkurtuar, i pranohet gjykimi i pranohet gjykimi i shkurtuar, sepse për dhunë familje dënimi parashikohet deri në 3 vite burg. Pse duhet i jepet këtij shtetasi kur ky është recidivist? Pra, vjen me një background kriminal. Dhe ti pyete me drejtë sarën shpar, nëse familjarët e ish bashkëshortës së dytë kanë patur DNA, kanë patur DNA, sepse në dëshminë e parë të dhënë nga Elena Hysa, pra, që shorin e kaluar, ajo i ka thënë policisë që kam frikë sepse ky ka vrarë dhe ish bashkëtuesën e parë. Kështu që po thoja që duhet parë ky aspekt. Shumë pyetje pastaj, si ka mundësi, sepse drejtësia vepron edhe me edhe me standarde. Pra, një person i cili me këtë background ka vrarë ish bashkëshortin, akuzohet për dhunë familje, po i lem këto tjerat 2003-shin për pengëmarrjen, 2021-shin për vjedhje, arrestohet nga policia e Durrësit dhe dënohet me vetëm 1.6 muaj, 1 vit e 6 muaj burg, nga deri në 3 vite që parashikon, dhe këtu dalim tek ajo që tha Zoti Spahiu, pra kodi jon penal ka një diskordancë ku i jep shumë hapësirë gjyqtarit të vendosit. Ndërkohë i jepet ky dënimi pranohet dhe gjykimi i shkurtuar dhe ai shuarja e masës bëhet për shkak se e ka ezauruar dënimin me qëndrimin në paraburgim, ku një ditë paraburgim njihet një ditë gjysmë burg. Dhe ai e ka zhur nga pikpamja procedurale, këtu nuk ka asnjë problem ligjor, po themi, dhe unë nuk e di se deri ku do të shkojë inspektimi i rastit nga ana e LD-s. Çështja është tek standardet. Pra, si ka mundësi që një trup gjykuese i pranon gjykimin e shkurtuar një personi që ka vrarë ish bashkëshortën dhe akuzohet për dhunë familje?